Vëmëro DPMN ja u pëzitarës sërish ka reaguar ndaj qeveris, duke akuzuar se shpenzon miliona për mobilje, lule dhe automjetën në mes të një krize ekonomike dhe pandemike. Nga Vëmëro theksojnë se në vend që të kursejnë dhe të heqin dorë nga shpenzimet jo produktive, Kovacevski shpenzon miliona për lux. Ministria e Sistemit Politik e Grupit do të shpenzoj 350.000 denar për larjen e makinave, 530.000 denar për ajurnimet e faqeve, 400.000 denar për mbjellje dhe 470.000 denar për shërbime këshilluese. Ministria e Punëve të Jashtme shpenzoj 1.3 milion denar për mobilje, 600.000 denar për dhurata dhe 350.000 denar për lule. Spasovski në MPB do të paguaj 15.400.000 denar për mobilje në zyrë. I më njëhershëm ka qenë reagimi edhe nga LSDM-ja, të cilët deklarojnë se është jashtëzakonisht e papërgjeshme dhe shpërdëruese në kohën e krizës më të madhe globale, që kryetarët e VMRO-DPMNE-s, përkatësisht kryetarët e komunave të Shkupit, Karposhit, Gjorçe Petrovit, Kiselavodës dhe Gazibabës, të shpenzojnë mbi 1.2 milion euro për punësim të përkohshëm partiak. Në Shkup 670.000 euro, në Butel 200.000 euro, në Gjorçe Petrov 133.000 euro, në Karposh 75.000 euro, në Gazibab 160.000 euro, në mes të krizës. Të njëjtët kryetarë komunash po kërkojnë para nga qeveria e udhëhequr nga LSDM-ja dhe po kërcënojnë me radikalizim, duke shpenzuar mijëra euro për kompjuter dhe telefonat të shtrejt, çokolada dhe lëngje. Ata më të vlerësojnë se në VMRO-DPMNE nuk ndryshon asgjë. Kjo parti e vjetër e para formuar mbetet simboli krimit dhe shpërdorimit.